Për herë të parë të ardhurat personale nga biznesi do të deklarohen përmes një deklarate të posaçme me afat dorëzimi deri më 31 mars 2026. Deklarata e re për tatimin mbi të ardhurat personale nga biznesi të APB do të zbatohet për të ardhurat e realizuara gjatë vitit 2025, ndërsa Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve ka sqaruar kategoritë që kanë detyrimin për deklarim, risitë dhe përfitimet që sjell ky formular i ri. Sipas administratës tatimore, deklarata e re të APB është më e detajuar dhe më e strukturuar, duke ndarë qartësisht të ardhurat, shpenzimet dhe zbritjet tatimore, me synimin për një përllogaritje më të saktë dhe më të drejtë të detyrimit fiskal. Në pjesën e parë pasqyrohen të ardhurat nga punësimi dhe ato nga biznesi. Nëse për vitin 2025 deklarohen të ardhurat nga punësimi, nuk mund të plotësohen njëkohësisht rubrikat për të ardhurat nga biznesi dhe anasjelltas. Të ardhurat nga biznesi kategorizohen në të ardhurat nga aktiviteti kryesor, aktivitetet të tjera apo investime, përfshirë dividend dhe të ardhurat të tjera financiare. Pjesa e dytë e deklaratës përfshin zbritjet tatimore si fëmijët në ngarkim, shpenzimet arsimore dhe kontributet për pensione private, kur plotësohen kriteret ligjore përkatëse. Tatim paguesit me qarkullim deri në 10 milion lekë kanë të drejtë të zgjedhin regjimin e veçantë të zbritjes së shpenzimeve, i cili llogaritet mbi bazën e përqindjeve të përcaktuara sipas llojit të aktivitetit dhe zbatohet për 3 vite radhazi. Nga diferenca mes të ardhurave dhe shpenzimeve përcaktohet fitimi ose humbja tatimore, mbi të cilën aplikohet norma përkatëse e tatimit. Për të ardhurat nga punësimi zbatohet tatimi progresiv 13% për të ardhurat deri në 2.040.000 lekë në vit dhe 23% për shumën mbi këtë prag. Ndërsa për të ardhurat nga biznesi, normat në fuqi deri në vitin 2029 janë 0% për të ardhurat deri në 10 milion lekë, 15% për fitimin deri në 14 milion lekë dhe 23% për fitimin mbi 14 milion lekë. Deklarata e re përfshin gjithashtu raportimin e tatimit të huaj të mbajtur në burim, si dhe tatimin e shtyrë duke e bërë formularin më gjithëpërfshirës në raport me detyrimet fiskale të tatim paguesve.